Rruga që lidh fshatrat Supë, Poliçani, Zagori në bashkinë Libov, prej vitesh është në gjendje të amortizuar, ndërsa banorët tregojnë për syrit e vështirësitë që hasin çdo ditë. Rrugët e fshatrave të bashkisë të Libovës janë totalisht të degraduara. Siç duket edhe nga pamjet, rruga të jetë e amortizuar thuajse është e pakalueshme. Banorët e zonës së Poliçanit, Suhës e Zagoris tregojnë për syrin televizion vështirësitë që hasin çdo ditë. Ata theksojnë se në çdo fushatë elektorale është premtuar se rruga do të rehabilitohet, por deri më tani këto premtime kanë ngelur vetëm në letër. Ka kjo rrugë shumë të gjendur? Ka 40 vjet. Kam pas më shumë. 25 vjet kam unë shofer. Unë kam 20 vjet në këtë fshat këtu që jam i ardhur nga një fshat tjetër, edhe kjo gjendje është. Siç ka qenë, ashtu është. Valla i do bjeri ura me gjithë njerëzë me gjithë makina bërna. Edhe nuk ka vëndor njeri. E shikojnë që është bërën gropa dhe si ka edhe njeri një pec betoni sipre. Po është gjona kjo copë rrugë, vajti ka që vjetë. Kjo është një rrugë që kjenë tre komunitete lartë, i kalojnë. Ne duam rrugë. Në shdo festa, në shdo për një të sëmur, për një gjë, ne nuk kemi rrugë, fëmijët nuk na erdhen. Është bërë 3 km vetëm në Poliçan, 2 km nga Libohova, thanë do të mbarojmë, edhe s'ka për të mbaruar e për të bërë të pak të një meremetim. Rruga që lidh katër fshatrat është kthyer në shqetësim serioz për të gjithë banorët e zonës. Më problematike kjo rrugë është për fëmijët, të cilët duhet të shkojnë në shkollë çdo ditë, por pavarësisht kësaj duket se bashkia e Libohovës qëndron indiferente.